Përshëndetje. Dhe ju falenderojmë që pranua të komunikoni me ne në këto momente të cilat besoj nuk janë të lehta për ju si pjesë e lëvizjes vetëvendosje pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Si ndiheni, keni bërë një rezume të gjithë situatës, si po e përjetoni? Faleminderit për mundësinë për këtë bashkëbisedim. Është vërtet që situata nuk është e lehtë, por përpara se të mos jetë e lehtë për lëvizjen vetëvendosje, është një situatë jo e lehtë për Republikën e Kosovës. Ajo që ndodhi mbrëmë në orët e vonshme të natës me vendimin e gjykatës kushtetuese është se gjykata kushtetuese në fakt mori një rol që nuk i takonte, nuk është në mandatin e saj, ajo nuk bëri interpretim të kushtetutës, por rishkroi kushtetutën duke na dhënë më shumë një vendim politik se sa një vendim juridik. Pra, kjo që ndodhi dje është një përmbysje e demokracisë dhe është për të ardhur keq që të shohësh një rikonfirmim të asaj për cilën ne kemi pritur. Po, që vërteta nuk është se kemi pas një, ashtu themi, pritshmëri të lartë, duke ditur se në Republikën e Kosovës kemi një shtet të kapur në çdo hallkë, në çdo institucion. Zonja Nagafsi, kur thoni ne prisni një interpretim, çfarë do të thotë? Pra ne prisim një interpretim të kushtetueses. A ishte apo prisni që të pezullohej apo jo dekreti i Zotit Thaçi dhe më pas të merreshin të tjera vendime? Ne prisnim që gjykata kushtetuese, konform mandatit të saj, si pas kushtetutës, të bënte interpretimin e kushtetutës. Që të kishim një akt gjykim, një bazuar në argumentet juridike. Por ajo që pam dje, pam se gjykata nxjerri një vendim politik, i cili shumë më shumë, do më thënë, e arsyton dhe justifikon vendimin kundër kushtetues të presidentit Thaçi, një vendim i cili vjen ndesh edhe me praktikat e mëhershme, edhe me kushtetutën tonë, dhe ajo që është më rrezikshmja vjen ndesh edhe me vullnetin e qytetarëve. Me vendimin e djeshëm, faktikisht nuk ka asnjë kuptim që të dalësh i pari në zgjedhjet tona, sepse gjykata kushtetuese e krijoi një president të rrezikshëm që ju mundson të gjithë humbësive që të bëjmë bashkë pas një muaj, dy muaj të zgjedhjeve dhe të synojnë të marrin qeverisje. Zonja Nagafsi, në reagimin më të fundit, të cilun e citova pak më herët, të kryeministrit në detyrë, zotit Kurti, një mend nuk kemi pasur shpresa të mëdha për vendimin e gjykatës kushtetuese. Ndonse ju i drejtuat gjykatës kushtetuese. Atëherë nëse nuk keni patur shpresa përse ju drejtuat asaj, kur edhe gjatë kësaj periudhe shpesh ka patur akuza se gjykata kushtetuese do të jetë në favor të disa antarë të gjykatës kushtetuese do të veprojë në favor të presidentit Thaçi. Po sigurisht lëvizja vetëvendosje, gjithsesi 30 deputetë të lëvizjes vetëvendosje që e kemi adresuar kërkesën në gjykatën kushtetuese, i kemi renditur të gjitha argumentet juridike me besimin e plotë që në aspektin juridik e drejta është në anën tonë. Dhe ne kemi pritur që gjykata të jetë brenda mandatit të saj duke interpretuar kushtetutën, pra që të fokusohet në aspektet juridike dhe kushtetuese e jo të na nxjerr një vendim politik. Si do që tjetë, ne ju kemi drejtuar gjykatës kushtetuese, duke qenë institucioni me i lartë për interpretimin e kushtetutës. Besojmë që kemi bërë mirë që ju kemi drejtuar gjykatës kushtetuese dhe në të njëjtën kohë sigurisht se është e drejtë jona si parti politike, si subjekt politik, madje si subjekt i fitues si zgjedhjeve, që të shprehim qëndrimin ton politik duke kontestuar këtë vendim të padrejtë dhe duke mos e pranuar si të tillë. Por a keni gjatë kësaj periudhe a keni deklaruar se do të respektoni vendimin e gjykatës kushtetuese cili do qoftë ai? Nëse cilën prej deklaratave tona, edhe publike, edhe prej qëndrimeve tona, ne kemi ritheksuar se ne presim që gjykata kushtetuese të interpretoj kushtetutën ashtu si pas mandatit të saj. Pra, tani besoj që është rëndësishme që të jetë e qartë që lëvizja vetëvendosje do të vazhdoj, ashtu si kurse e ka thënë edhe kryetari Kurti, do të vazhdoj që të vazhdoj angazhimin e saj në respektim të demokracisë dhe vullnetit të qytetarëve. Si duhet kuptuar kjo në angazhim të respektit? Do me thënë qëfar, cilë do tjetë hapi radhët, qëfar do të bëjtë tani vetëvendosje?
Po, ashtu si kurse e ka përmendur zoti Kurti, ne do t'i bëjmë shumë shpejt të qarta që do me dhëmë veprimet tona të më të tjeshme. E dini si tashmë ka pasur dy, ashtu i kemi quajtur test për pretes, ka pas një numër të madh të qytetarëve që në vazhdimësi kanë kërkuar një organizim edhe një form të shprejës e pak nëtsisë të tyre në raport me manipulimin e vullnetit të qytetarëve të shprejhur me 6 tetor. Duke pas për asysh edhe rrethonat me pandemin, ne edhe dje, në ora 17, kemi pasur një performancë, kështu një lehtësim të procesit të protestës. Kishim dikon më shumë se 5000 qytetarë të cilët ishin të vullnetshëm edhe morën pjesë në këtë organizim të test protestës, duke parë se si funksionan në respektim të distancës dhe kujdesit për qytetarët. Kështu që, që do të thotë që këtë etutje nuk do të ketë më test protesta, por do të ketë protesta të mirëfillta. Po ajo është mjeti demokratik që neve na mundson edhe kushtetuta dhe është një drejt e pakontestueshme shpreha vullnetit të qytetarëve nëpërmes të protestave paqësore. Sapo të krijohen pa kushte, po besoj shumë shpejt, domethënë lëvizja do të bëjë të qartë qëndrimet e saj në raport me veprimet përmetutje. Por edhe ndërkombëtarët kanë thënë ndërkaq që duhet të zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese. Po tani është e drejtë jona që të kontestojmë këtë veprim edhe me argumentet juridike, gjë që do ta bëjmë shumë shpejt sapo të kemi aktgjykimin e plotë edhe në vendimin që u shfaq dje binë në sy, domethënë lëshime të shumta edhe që është një gjë domethënë dukshëm edhe për ata që nuk janë ekspertë së drejtës kushtetuese, po janë juristë të thjeshtë, madje edhe për qytetarët, por për më tepër ekspertët tonë juridik, shëlltarët tonë ligjor do të paraqesin gjitha argumentet sapo të kemi aktgjykimin e plotë të gjykatës kushtetuese. Ndërkaq përpas kontestimit të argumenteve juridike për hir të së drejtës edhe të demokracisë edhe mbrojtjes së kushtetutës si akti më i lartë juridik i vendit tonë, ne kemi të drejtë edhe në të gjitha mjetet paqësore të protestës, të cilat janë mjete legjitime. Kërkesa e qytetarëve për zgjedhjet e lira është një kërkesë legjitime dhe është tashmë më e pranueshme se sa dhe më e arsyeshme se asnjëherë tjetër dhe pas ndryshimit të rrethanave komplet që ka ndodhur në kuvendin e Kosovës është e rëndësishme që ne t'i rikthehemi edhe një herë qytetarëve dhe është pak paradoksale që jemi në një situatë ku subjekti i cili ndaj të cilit është votuar mocioni i mosbesimit po kërkon zgjedhjen, ndërsa gjithë të tjerët janë kundër kësaj, derisa në vendet demokratike do duhej të ndodhte kundërta. Përkundër kësaj, ne jemi të bindur që ajo që vendit i nevojitet është që të rikthehemi të qytetarët dhe të legjitimohemi secili prej nesh. Le të jenë qytetarët ata që vendosin se kush duhet të qeverisë më tutje. Përveç protestave si një drejtë demokratike e qytetarëve, do ta ankimoni vendimin e gjykatës kushtetuese, do të vijoni më tej me hapa të tjerë juridik. Po në nivel vendi, gjykata kushtetuese është organi më i lartë që interpreton kushtetutën, por besoj që ne do të shfrytëzojmë të drejtën tonë për t'ju ridrejtuar edhe një herë Komisionit të Venecias. Po, për te vëndit e kësha fjallën. E kemi një shpresë të tillë më herët, qeveria kishte dërguar një shpresë më herët dhe ata kanë lënë të hapur mundësinë që të japin opinionin e tyre pas marrjes së vendimit nga gjykata kushtetuese. Besoj që kabineti i kryeministrit në detyrë zotit Kurti dhe këshilltarët e tij ligjor do t'i drejtohen edhe një herë Komisionit të Venecias, aq më shumë që opinionet e Komisionit të Venecias të cilat i kanë përmendur në vendimin e tyre edhe gjykata kushtetuese, kanë qenë opinionet të cilat janë marrë pas pyetjeve orientuese dhe sugestive që i kishte bërë gjykata kushtetuese. Pra, gjykata nuk ka drejtuar pyetjet në raport me kërkesën që e kemi parashtruar ne si kërkues të vlerësimit të kushtetueshmërisë së presidentit, por ka dërguar në forumin e Komisionit të Venecias dy pyetje krejtësisht orientuese, pra sa mundet shumica parlamentare të kryejë zgjedhjet, që është një absurditet i llojit vet sepse askush nuk e ka kontestuar një gjë të tillë. Por ne kemi kontestuar të drejtën e presidentit që të vendosë në mënyrë arbitrare duke t'i kaluar nenin 82 dhe për më tepër duke paragjykuar se fituesi i zgjedhjeve gjithsesi lëvizja vetëvendosje ka refuzuar që të propozojë mandatarin për formimin e qeverisë, gjë që ne nuk i kemi bërë asnjëherë. Ndërkaq presidenti Thaçi ka kërkuar formimin e qeverisë sa më shpejt, pashtu dhe Isa Mustafa në një reagim të fundit ndoshta të hënën lidhet seanca për formimin e qeverisë. Ju jeni nën kryetare kuvendit.
Si do të veproni? Fatkeqësisht, presidenti i vendit nuk respekton në asnjë pikë obligimin e tij kushtetues që të ketë një rol unifikues. Ai është më shumë në rolin e një lideri partiak se sa në rolin e presidentit dhe deklaratat e tij të kohëve të fundit e tregojnë se ai ka probleme serioze, jo vetëm me ushtrimin e pozitës së tij, po edhe me gjuhën, diskursin edhe mënyrën se si u drejtohet qytetarëve. Sidoqë që të jetë, ne si lëvizjeve të vendosin në vazhdimësi, kemi bërë të qarta publike edhe kemi qenë kryesisht transparent në vendimet tona. Ditëve në vijim do të vendosim sa po të vijë kërkesa për një seancë apo të shohim se si do të vazhdojë tutje. Ne do të vendosim edhe për veprimet tona të mëtutjeshme. Është vërtet për të ardhur keq që të shohësh se më në fund, do më thonë me qeverisja në levizit dhe vendosja, ne për her të par patëm një qeverisje e cila nuk varë nga lista serbe, dhe tani po rikthehemi të një qeverije cila është varur kryekput nga lista, nga votat e listës serbe, dhe po rikthehemi të një qeverije cila nuk ka mandat për luftimin e krimit të korupcionit. As kush, as nuk besane, as nuk pret që në këto rëthana LDK Abdullahoti do të kenë mandat luftimin e krimit të korupcionit. Po, so do të kenë në një mbledhje kryesisë vetëvendosjes? Besoj që do të kemi mbledhje të kryesisë, do të shohim gjatë ditës sa do të ketë një kërkesë për seancë apo si do të vazhdoj tutje, dhe do të takohemi për të diskutuar edhe për mëtutje. E keqja është se me këtë vendim të gjykatës kushtetuese, faktikisht në Republikën e Kosovës ra dhe kushtetuta, dhe kjo po bëhet duke qartazi për të krijuar mundësinë për dhurimin e territoreve serbis. Dhe kjo është duket edhe mandati që fatkeqësisht e morë mbi vete LDK-ja dhe Zoti Hoti. Ju falenderojm shumë për intervistën, zonja Ana Gafci, dhe urojmë një ditë të mbarë në vijim. Faleminderit juve për mundësinë, ditë mbarë gjithashtu. Faleminderit.